njoh njerëz që duen shumë, por ka humbur respekti dhe përfundojnë në divorc. Mund të duen jashtë mase shumë me njëri tjetrin dhe s'din të komunikojnë, ose nuk ka një komunikim të sinqert. Pra, fillojnë gënjejnë njëri tjetrin ose heshtin, kthejnë kurrizin. Pra, njëri nga të dy bën një dorëheqje dhe nuk investon më në këtë martesë. Se vali? Martesa duhet mirëmbajtur. Është si puna e asaj xhaketës, që ti, pse të ra një njoll, ti e lan, e pastron dhe e rivesh përsëri, ti nuk e hedh menjëherë. A e plak menjëherë xhaketën të konsumuar. Shumë falë që ndërra se ndërpreva profesorit. Dëgjoj, ne jemi femra të dyja. Ju thoni shumë bukur që nuk ka respekt. Sigurisht nuk ka respekt. Po respekti është gjithçka. Por sepse krijon dhunë emocionale. Respekti për ty, për mua, për tjetër mund tjetë edhe tjetër. Pra, mund tjetë relativ, që do thotë, në qofse mashkulli vjen vonë, 2 natës, edhe ti po merresh me fëmijën, me ushqimin, me shëndetin, me shkollën, me gjitha, dhe ai të vjen vonë natën, ty se ka qenë me shok dhe ti kërkon llogari, sigurisht varet edhe nga mënyrat kërkuaret llogarisë, edhe këtu kam edhe unë si femër fajet e mia, ose faje jo, po gabimet, mangësitë e moshës e tjera. Atëherë, nëse ti kërkon nga ai që të jetë korrekt, kërkon nga ai që të respektojë në këtë rast, por bie që ai thotë kjo s'më respekton. Se ti duhet të rish me prindat, ti duhet mbash me, ti duhet të rish me Albano më tha që s'ka faj asnjë, unë them Albano. Pikërisht pra kjo është familja ne duhet të bijmë dakord mbi një koncept që familja është institucion. Dhe kur ndodh divorci, është prekur institucioni i familjes. Por ama nuk është as certifikat, nuk është as certifikat pronësie, që duhet të rrim përjetësisht bashkë, sepse s'kemi lindur bashkë. Është zgjedhje, është një udhëtim. Dashuria pa përgjegjësi nuk është dashuri. Është një udhëtim që ti zgjedh ta bësh të copë rrugë bashkë me këtë. Dashuri, di çfarë thot dashuri? Për kufizimi i dashurisë është shumë i thjeshtë. Dashuri është përkushtim ndaj tjetrit dhe përkushtim ndaj së mirës së tjetrit. Po, dashuria do dhe vullnet. Nëse ti e shikon dashurisë për mbushjet vetes tënde, atëherë tjetri nuk është më qëllim, por është mjet. Nuk mjafton dashuria, se njoh njerëz që janë dashur jashtë mase shumë dhe janë ndarë. Po sepse zbehja e dashurisë çon në divorc. Po mirë, martesa mund të ndrojë dhe pa zbehja e dashurisë, është respekti. Është bravo, është respekti. Sepse përfillojnë dashuria është që janë bitort. Jo, dashuri është i detyruar të marrë vlerësimi njëri tjetrit. Edhe një herë po ta përsëris, dashuri është përkushtim ndaj tjetrit dhe përkushtim ndaj së mirës së tjetrit. Jo arritja. Pse i bashkon? Dashuria është dashuri, përkushtimi është përkushtim. Për kufizimin dashuria, ka dhënë Aristoteli, nuk ka ndryshuar më, ka 2500 vjet. Përkushtimi është kur një person. Aristoteli ta fusi në xhep atë se rrezik nuk e di special. Me që shkruajti Aristoteli. Aristoteli s'u martua ndonjëherë. Grekët e lashtë kishin 4 fjalë për cilat i referoheshin dashurisë. Kishin fjalën storge, që është dashuria e gjakut, dashuria mes njerëzve gjakut, dashuria familjare. Kishin fjalën fileo, dashuri mes miqve. Kishin fjalën eros, që është dashuri romantike, sensuale. Dhe dashuri agape, që është dashuria sakrifikuese. Besoj që asaj referohet profesori këtu kur thotë për kushtimin martesë. Mendoj që martesat e sotme... është dashuri e pestë, që është dashuria... Qa do fitoj në një gjë, kupton? Mendoj që martesat e sotme bazohen, martesat e sotme kryesisht bazohen mbi o interes ekonomik, ose një pëlqim i jashtëm sensual, dhe kur mbaron ajo... Është faj divorcit, është faj martesës. Po jo, është baza,